a jeni në mesin e personave që harrojnë shumë. Nëse po, atër me siguri se ndjeni paksa keq dhe e vlerësoni si traj të keqe. Një studim i publikuar nga Neuron ka zbuluar se harresa është faktikisht norme inteligjencës që tregon se truri është i përqendruar vetëm në gjërat e rëndësishme. Paul Franklin dhe Blake Richards nga Universiteti i Torontos kishin kryer studimin dhe kishin zbuluar se njerëzit të cilët përpiqen të mbajnë mend gjithçka, shpeshherë kanë të vështirë marrjen e vendimeve të rëndësishme. Është e rëndësishme që truri t'i harrojë detajet e parëndësishme dhe në vend të kësaj të fokusohet në gjërat që ju ndihmojnë të merrni vendimet në botën reale. Të gjitha admirojmë një person që i din përgjigjen e kuizeve të ndryshme, por evolucioni e ka formësuar kujtesën tonë për të fituar lojra kuizi, por për të marrë vendime inteligjente thuhet në njoftim.